Mos u çuditni nëse parlamenti shqiptar do miratoj ligjin për të justifikuar gjithë paratë e krimit ekonomik, korrupsionit dhe kontrabandës. Qëllimi është që ato të depozitohen në banka dhe të investohen në ekonominë shqiptare. Ky është justifikimi. Atyre që kanë shkelur ligjet për dekada me radhë, s'do të hyjë asnjë gjem në këmbë. Paratë e tyre do quhen të pastra. Me një fjalë, ai duhet të do falin njëri tjetrit. Edhe një gjë e tillë s'do të jetë shpikje shqiptare. Edhe Italia ka miratuar një ligj të tillë motë të shkuara. Askush nuk e di se në çmasë që vlerësuar paraja shqiptare, as mallrat e mbetura shtoqe. Domethënë se shkalla e inflacionit s'mund të përcaktohet saktësisht. Në këto rrethana s'mund të përcaktohet gjithashtu se sa miliard dollar pastrohen në vendin tonë, ndërkohë që në shkallë globale pastrohen rreth 600 miliard deri në 2 trilion dollar. Shqipëria është ur kalimi për mallrat tranzit nga lindja në drejtim perëndimit dhe anasjelltas, por edhe vend prodhimi, përpunimi, konsumimi dhe tregtimi narkotikësh, përfshi heroinën dhe kokainën. Të ardhurat e përfituara nga prostitucioni në vendet e kontinentit gjithmonë gjejnë mënyra për të mbritur tetutorët e tyre. Të flasim më konkretisht për rrugët që ndiqen në pastrimin e parave të pista, apo të ekonomisë informale, si që quajnë ekonomistët. Ti referohemi disa çaste infoarkivit apo arkivit mediatik shqiptar, lidhur me fenomenin për cilin po flasim, konkretisht një publikimit 14 dhjetorit 2007. Pavarësisht nga largësi e viteve, logjika ekonomike mbetet e njëjta. Dëgjojeni. Pastrimi i parave është një proces që realizohet në tri faza, të cilat bëjnë bashkimin e fondeve të përfituara ilegalisht me fondet ligjore, që vënë në lëvizje ciklin ekonomik ligjor. Faza e parë është hyrja, në të cilën pastruesi fut paratë pista në sistemin financiar ligjor, duke përdorur gjitha instrumentet financiare që kanë dispozicion, si për shembull çekjet e udhëtimit, deri te metoda më e thjeshtë, siç mund të jetë ndarja e shumave të mëdha në pjesë më të vogla dhe depozitimi i tyre në banka me emra të ndryshëm, që më vonë ashtu si çekjet do të ribashkohen dhe depozitohen llogari bankare të lokaliteteve tjera. Edhe kjo gjë realizohet në bankat e nivelit 2. Po pastaj, çfarë ndodh? Faza e dytë është tjetërsimi. Kjo është faza gjatë së cilës fondet e futura më parë në sistemin financiar ligjor konvertohen ose thjesht transferohen nga njëra bankë në tjetër, anë mbanë sistemit bankar të vendit. Pas këtaj, do me thënë fazën e tretë, të quajtur jo rastësisht integrim. Fondet thuajse të pastra rihyjnë në ciklin ekonomik ligjor për të investuar ose konvertuar në mallin me vlerë ose pasurit patundshme. Kështu pastrimi i parave është një fenomen që përmbledh në vetvete dy krime të ndryshme. I pari është krimi kryesor i cili sjell të ardhura që ka nevojë të pastrohen nga veprimtaritë kundraligjshme, dhe i dytë krim që kryhet është tjetërsimi i prejardhjes ilegale të fondeve. Kohët e fundit, fenomeni i pastrimit parave të pista, do me thënë atyre parave që rrjedhin nga aktivitetet kriminale, trafiku në të gjitha format e tij, krimet e ndryshme ekonomike, ka marrë për masat frikshme. Kësisoj, pastrimi parave është ndruar në një industri më të madhe se ajo e armëve apo e naftës. Ju mund të pyesni për ligjet që duhet të parandaloj një veprimtari të tillë. Sigurisht që ligjet shmungojnë, madje ato u afrohen standardeve ndërkombëtare, por mungon vullneti për t'i zbatuar. Si pas drejtorisë së përgjithshme të parandalimit të pastrimit parave, fenomeni pastrimit parave është procesi i tjetërsimit të prejardhjes së fondeve me qëllim për të bërë të duken legale parat dhe të ardhurat nga aktivitetet paligjshme dhe për t'i futur ato në sistemin ekonomik ligjor. Te jetë i saktë dhe totalisht përmbledhës, ky është edhe përkufizimi i dhënë nga Interpoli dhe i përkrahur tërsisht nga gjitha vendet që e kriminalizojnë këtë fenomen dhe organizatat ndërkombëtare që prej vitesh e luftojnë atë. Po qytetarët shqiptarë, a janë të informuar për këtë veprimtari antiligjore? Sigurisht jo. Mungesa e theksuar e informacionit në lidhje me fenomenin e pastrimit parave e vrejtur në gjitha shtresat e shoqërisë sonë, si dhe në shumë institucione, të cilat duhet të ishin një forcë ndihmëse në luftën kundër këtij fenomeni, bën që vendi të ketë një nevojë urgjente për një program informimi të shoqërisë.
për të ndërgjegjësuar atë. Mendimi i përgjithshëm, por i gabuar, se pastrimi i parave, hyrja e fondeve të pista në sistemin financiar ndihmon zhvillimin ekonomik, sidomos tregtinë ndërkombëtare, bëri të mundur që në Shqipëri të mos luftohej kysh në fillimet e saj ky fenomen. Pas krizës së paevitueshme të 97-s, një tjetër sfidë u vë përpara ekonomisë shqiptare, futja e parave në sistemin ekonomik ligjor me qëllim për të pastruar e për të bërë pjesë e di. Kështu, si pas statistikave të viteve të fundit, rreth 80% e transakcioneve në të gjithë ekonominë shqiptare kryeshin me parandorë. Vlerësimi me shifrat sakta i fenomenit pastrimit parave në ekonomin tonë u vështirësua tej mase, gjë që vazhdon të pengoj marrjen e masave duhura nga ne institucioneve përkatëse për luftën dhe parandalimin gati të pamundur të pastrimit parave. Së fundi janë propaganduar me bujë të madhe kriptomonedhat, fillimisht për të ushqyer kurreshtjen e qytetarëve, mandej për të realizuar grabitjen e tyre. Po çfarë janë të vërtet këto monedha? Unë ju referova autorit Gjergj Gjerebara, konkretisht publikimit ti të reporter.al më 31 korrik 2021. Ishtë me interes mendimi ti. Si pas Gjerebaras, njerëzimi ka eksperiencë të gjatë në krimin e parasë. Në mënyrë të tillë që tjetë sa me ekonomike dhe sa me besueshme, rruga kryesore e krimit paras ka kaluar përmes shtetit, gjithmonë. Kriptomoneda pretendohet se kryon parat besueshme dhe ekonomike, pa unë bështetur të shteti, por sa do e bukur që mund të gjaj. Kjo fabul është e vështirë për të besuar, e për kjo në vërtet. Në Egjiptin e lashtë, për shembull, një perandori e madhe u ngrit duke unë bështetur të përdorimi drithit si mjet pagese. Në shekullin e 6 para erës së re, në Greqinë e lashtë u shpik moneda metalike, ndërsa në shekullin e 15 në Kinë u eksperimentua me dështim prodhimi për herë të parë i parasë kartmonedhë, e cila sot dominon mjetet e pagesës. Për shekuj me radhë, vendet të ndryshme përdorën atë që njihet si standardi metalit, në disa raste ky ishte standardi arit, në raste tjera standardi argjendit, e në akoma më shumë raste një përzirje këtyre dyave. Që nga vitet 1970, bota ka përdoru sistemin aktual që njihet gjerësish si paraja fjarë. Qeverit emetojnë moneda dhe kartmoneda të pambështetura nga ndonjë valutë ose rezervë ari, por bankat qendrore garantojnë vlerën në kohë të kësaj paraje përmes pasjes dhe ruajtjes së një objektivi inflacioni, zakonisht 2-4%. Mirë po, një njeri anonim doli me një ide për krimin e një paraje elektronike, të njohur si kriptomonedhë. Në thelb, një program kompjuterik, kriptomonedha, për të bënë një marrëveshje private mes qytetarëve, për të emetuar një njësi paraje, një vlerë të caktuar, jashtë mbi kryerjes së qeverisë. Në këtë mënyrë, supozohet se njerëzimi mund t'i shptoj pasjes si një qeveri të keqe, apo që abuzon me paranë. Për shembull, Bitcoin, i lindur 12 vite më parë, ka njohur luhatje të mëdha në vlerë, ka tretur investitor të mëdhenj dhe ka sjell fitimet konsiderueshme për disa, por për shumë të tjerë, larg të qenit një shpëtim nga tutele e qeverive. Bitcoin dhe kriptomonedhat e tjera të lindura nga ky format janë vetvete asgjë më shumë se sa skema piramidale. Një komentues i krahasoi ato me skemat piramidale shqiptare të viteve 90, duke paralajmëruar nevojën e ndërhyrjes së autoriteteve rregullatore para se një skemë till, e cila afron fitime marramëndse e të shpejta, të shkaktoj destabilitet social. Qeveria Kinës ka ndërhyrë sa kaq për të ndaluar prodhimin e kriptomonedhave përmes fenomenit të njohur si mining, dhe ndalimit transakcioneve nga kriptomonedhat të institucionet financiare konvencionale. Për kundër kësa ideje, pra sugjerimit që kriptoparaja thjesht të ndalohet, ka disa që sugjerojnë që ato mund të regulojnë lëvizjen e tregut, pra pikërisht kriptomonedhat, ndose jo vetë kriptomonedha është e vlefshme dhe do të krojnë të ardhme një valutë botërore, e cila do të lehtësojë tregtinë dhe pagesat në rang botëror. Ka shumë njerëz që besojnë se suksesi Bitcoin është për shkak se pas saj fshihet një mendje geniale, e cila vjen për t'u vlerësuar.
Për fatë keq, kjo është edhe mënyra e arsyetimit të gjitha skemave piramidale, për cilat Shqipëria ka një eksperiencë të dorës parë dhe goxha të freskët me pasoja fatale. Askush nuk e di se çfarë pritet ndodh. Për herën betemi të varur nga tjerët. Faleminderit.